Ajo çfarë kemi nevojë edhe në Kosovë edhe në Shqipëri është gjithpërfshirja sociale edhe pjesëmarrja qytetare. Me politika sociale realizohet gjithpërfshirja. Ndërkësh me qytetari aktive realizohet pjesëmarrja. Ne kemi nevojë që të kemi pra gjithpërfshirje sociale dhe pjesëmarrje qytetare. Këto e bëjnë shoqërinë, e bëjnë popullin dhe e përbëjnë shtetin demokratik e të fuqishëm. Mirëqenia duhet të jetë për të gjithë. Mirëqenia për disa është favorizim i disave dhe diskriminim për shumicën. Duhet që shteti të jetë për shumicën dhe një shtet i cili e kupton që është më i madh se qeveria dhe e kupton që Shqipëria është më e madhe se Republika e saj. Në Kosovë do të kemi së shpejti qeverinë e re dhe lëvizja vetëvendosje atje është më e fuqishme se kur më parë. Nëse drejnë vitin 2020 kishim rritje me progresion aritmetik që nga vitit 2020 e tash në vitin 2021 kemi rritje me progresion geometrik. Kjo po ngjan edhe këtu në Shqipëri, ku po shumë fishohet organizata për nga numri i antarëve dhe mbështetësve. Jemi të bindur që kjo do të reflektohet edhe në zgjedhjet e radhës, atëherë kur qytetarët e Republikës duhet të zgjedhin përfaqësuesit e popullit. Ndryshimet në Kosovë janë bërë, edhe Shqipëria ka nevojë për ndryshime, sepse shqiptarëve u takon më shumë e shqiptarët meritojnë më mirë.